A jetë e ditë, edhe hala më komentojnë me qëtë fjallë, kur unë e postoj diçka ose na i sanë ma bojnë, a jetë e ditë. A jetë e ditë, a jetë e ditë, e rolona oh lokumi me ara. Ashtë tamam sikur me konë motra jonja, thutje e ka bo nana që atë nusën tonë, valla është në ekstreme mirë. Me shneti bafshnuse, ndroj pak ma shpesh, se ka që vjera, o me ti po vesh. O kirejt po lidhen kuzhina vjera, o ljuma e vjerë që ka më pritë. Ti shkon paket, do me thonë ti... O e kompletune bre, kompletune bre. Ja do djoj. Nuk ka dhe vjerat këqia me thonë drejten. Ty në herën ka në ato adetet, e den me pas nusën, ashtot madhet, pilot, lujmë i veç dimijat. Një herë për qeftem, dy herë për qef vjerës. O, nësuhare kona u ka banami. Zdëvyn kur gja parja nëse një dasmor së shtë knaqët, aden. Do të me pas kujdes ato, se jo, aden që fjanë do patriota, matë më dha jo politika, jo ajo, kjo nuk ba me përmendë me tha shumë emna shumica e din këtë sa shatë madhin, zotë më thojnë që e kam komen shumë të hajret. Seriozisht po, edhe jam e marrë diqysh. Ma nuk kam qah me bash shumë bashkëpunime, ma kaftof një x person. Kom ba duet, muj me ta cek një që nuk e kom cek as një herë edhe pe cekit e te. Ke vdek për mu, kam vdek për ty. Zotë e la shnash, kush do që o dek. Inshallah në gjeni. Tupo. A jetë e dit, me haru s'po muj, s'jam të njoft as vetën, për to që po vuj, e di, po s'kam qka me t'bo, njejtën dhim me ty, une jam të nda. E pra mirë të gazetës dhe mos përshëndetje edhe këtë të shtunë. Ju e ndëgjut kush ju knaj, kështu që është një emër që për një me nuk ka nevoj për prezentem, po na adetin po ja bojna. E bukur po. Zanin e mirë push, këse jo vesh mirë, kështu që blerona bëty që sët me neve në tupo. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe se na ke knaq. Faleminderit. Kështu hyrje ma të mirë, më duket na i kush në herë bon nuk na ka. Faleminderit. Kështu që përri pak të që ke kongë pak alu dikon tjetër, që është ndodhe që ke kongë po që ka shumë virale. Kështu ta prap, sa që në më shelë sytë ndokët ka shku. Mrana një dite dhe me thonë, automatikisht nesër më nëvesh kish me lansu. U kanë ide e shoqës teme dhe jamja. Do me thonë, na dy jena shoqet ngushta dhe kena pas me batë që ta si plan diqysh mati eden, edhe i ka arë momenti me lansu qatë në kohë, edhe u kanë perfekt, do me thonë, për mu kanë perfekt, veç pëse dëgjosit e kanë kap një farë të fjalla a jetë e ditë eden, u kanë një fjallë që ju ka rosh shumë në vesh, më thëshin jo je Ferizajit, jo je kështu, edhe nuk e din që një me suarë i kës. Kërka me Ferizajit. Jo heq, edhe. Edhe kjo fjallë u kanë që në studio për një shkrojnë Arjanit mundet mu prish komplet teksti. Aden duhet gjithmonë mu koordinu në punën e vijes melodike. Kështu tash, unë nuk më isha me knu aty, a jetu e dit, nuk shkon, dhe me thonë nuk funksionan eden. Edhe tash mu kanë kap për qëtë fjallë edhe pak, jo që mu më kanë bo diçka eden, absolut heq, veç që normal ka hec konga hlo ma shumë. Cili ke komenti ma interesant, nështë që ke has që ato ditë gjatë kohës të e konë të doj konga? Dishka, wow, nuk ka pas në koment, veç që kjo fjallë a jetë e ditë, edhe hala më komentojnë me qëtë fjallë, kur unë e postoj diçka ose na i sanë ma bojnë, a jetë e ditë. Amo e di, unë e di që kom kënu edhe. A ke ideja më shumë e jotja e shoqës? Edhe dyjave ka konë. Cila ke të e ditë në atë momente? Edhe dyjave ka konë, valla bila. Do me thonë dyjat e na konë... Në qasë situatë e edhe njën situatë, me thonë drejtë, nuk është najfar situatë që na kena gjithë vetën që aty, po ka shumë shoqni që aden janë të lidhuna shumë me zvetje, mujnë me gjithë vetën që aty edhe e kanë gjithë shumë për deri sa jo ka hecë, e kanë gjithë vetën. Po, edhe nuk është që e kom qitë prej vetë, se unë Arjanit normal i shkruj tekstat vetë, vijat melodike i bëj vetë, edhe që kjo është një farë përparësie që nashta dhe i knoj ma shumë me shpirt, se e di vetë që ka më lyp shpirti ja me knu, Po du mu lidhe dhe në shtu që tha edhen vetë shpirti ëtë se që ka po do me knu. Cila nashta prej kongve, ose a ka naj kong që për një me kështu të ka bru për shpirti me naj moment që ti e konë të një qashtu, edhe e ke bo një kong, atë ndodhë në herë. Po, për shembull, ndodhë, është normale për nanën edhe për babën.
edhe është një këngë që e kom ceke edhe më herët që nuk e di sa herë flas, dyqysh emocionona shumë, sidomos me shkruaj tekste për ta është begje një farë emocioni madh. Edhe veç për babin, për nonën, normalisht ka edhe tekste tjera që janë aden ato për qikat, nuset, më thatë tash, ama këto janë taman tema. I kam 2 tema, do me thonë 2-3 janë që për babën edhe për nonën, e qaj është tema që mu më prek çdo herë edhe që e kom shkrujt me krejt shpirt. Kështu e vrejna edhe në rrjetet sociale edhe gjatë kohës në për intervista që për një je shumë e lidhna ashtu me familjen, kështu që me njëherë tema kaloj të ta, pa dasht me hi me njëherë të ta. Po sa je kështu e lidhne me ta, çka ka bërë që të lidhet, çka është veçantë me pas ti me familjen, të pas parasysh që njerëz po mduket po largohen pak, po ftofen kur po arrin një far kulme, pe marrin pak famë nëse mujna me çujt kështu, po ti hala jeton me ta, je të shtëpia me ta kur qysh nuk i lën vetëm sa ka mujtën me po. Kështu që qysh je, çfarë raporti ki me ta? Shumë të lehtë jem familjare është Arianit. Në ekstrem, dyqysh jena rritë në qatë frymë, na ka rritë nana dhe babi me qatë bindje që duhet me patjetër me konë me jetu me prend, edhe mos milion vetë. Tu e pas parasysh, krejt e dim që prend bajnë sakrifica, këta nuk ka nevoj as me citua sona as te as kërkosh, edhe ne dim që ka hekin ata për më nabon na këta që jem, edhe në fund mja këthy shpinë, në nuk e shat dyqysh smaj. Unë e menoj edhe pjesën kur kam u martu, se lemo kështu për qef, adin milion vet ata, që nuk vjen në shprehje heq. E menoj pjesën që kur të martu, as di qysh kam ja bo, adin, në ekstrem jenë të lidh familjaresht. Ti kështu për më gumu martu është dikon afer. Nuk shkonu martu në e ko larkë, që ato ka suare i ka në e katun nga atë, edhe vish nuk largohesh. Edhe ashtu katun me kom që. Edhe ashtu po e po është ki që ti për shumë katun, kështu je e lidhne me venin, po kalej pranë të që pjesa e katunit, qyshu rrit Blerona, po më intereson, qëfar rrithi e rrit, qyshu e në kun qatë det për shambull, se ti haloje të në qatë vend, ashtë edhe në balkon me dalë, të kujtohet diçka kur she, po qështu kam Blerona pak shtu si fmi, po më intereson, a gjithje ka këngëtare, ke kënune për shpe sigur. Shlirë muj me thonë edhen, se normalisht kur ta jep zoti, ka më ta dhonë zoti kur je fmi edhen, ka më ta dhonë qatë talent, si të lindo me thonë je me talent, menimi jam është qështu edhen, edhe du me cek që Blerona gjyshën e kom da shumë. Edhe nuk e kom cek asë një herë në kërkon, se nuk më karo rasti, edhe gjyshja ja më konë andra asaj, edhe gjithë më ka thonë, mos vdeksha pa të po këngëtare, po, ama ramet shpirti i pas të den, edhe që kem ka me të pikë që nuk ka arrit me më po në qato ku ka dasht ajo. Arianit se unë im shoj defit shumë mirë. Edhe gjyshja jam, unë ka marru defa, tash ata që marrojnë defa e din që funksionan kjo puna devit. Haloj kam 2 defa që mi ka marru gjyshja. Normal, ata jam pak të presht, ashtu po i kam kujtem edhe s'kom i hek as një herë. Edhe e ka dit ajo që i ka marru. Tash me cek, të nuk është diçka që nashta është diçka për me cek. Edhe mi ka marru që ata defa çdo herë, edhe jam konë, muj me thonë qysh fëmi veç me muzikë. Të më, a ka ndodhë kështë nërë me që ti gjyshja me kënu ka shpija, ose qka ka pas shefa jo me kënu te? Gjithë, adin kur më qeke diçka me marrë, ose diçka, para minutje e kapsha një tepsi që aty dhe i më shësha defit, valla, bila, edhe për që ata e ka pas ajo që kjo thike e ka adin që ka mu kanë këngëtare, edhe di që me mara ka shu, seriozisht më ka dosh në ekstrem, se jom kanë, muj me qujt, e nota qikë në shpe, edhe i kena pas veç 4 djem. Prej agjallarve dhe prej anës babit, edhe në kështu 3 vllaznia. Edhe unë jem konë e nonta qike dhe bagje shumë në atë kohë, edhe në konë pak do tradita, jo shumë qika, jo kështu, ama mas shumë tim ka dosht mu. E cila u po një konë ashta që të ka shti me kënu mas shpeshte? Se sigur të ka pas në një ashtu? Faloj, nuk është që e moj shumë ashtot. Men, diqysh në ashtë që po kalojnë vjetë ka gja edhe rutina jetës e sanët që ka janë pak edhe mundet njëri aden mos mi, po fix. Ama normal, i kom knu ato kongë ma shumë dasma, veç to që ka janë kone, den hanet dan që i kena thonë. Se na që i kena mos. Unë të moj men, të regova dhe para intervistës, ka herë ashtu dhe më thonë kur ja ke njësti me kënu, unë asë jam konë të punu si gazetare, asë kur gjuhë, po thjesht i kena pas dhe platforma në Instagram që ato si kur krejt, se po më duke vejtë ata shumë e madhe kur po thëmë këta, po ja ke njësë me kovera me një farë kohë, dhe më thonë, su që ke pas këngëtuat, po ke bu kovera, e mon men cilu kënë kovera i pashtë të ka shku viral, ashtu që ka bombardu Instagramin nëse më me thonë. Viral u konë, ajo më ka mormalli për nonën time. Ajo u konë, do me thonë që më ka startu tamam fix, edhe mas ne i kom vazhdu me koverat e tjerë, po on koverat Arianit më imi qujtë që on i kom kru në stil tamin në den, on i kom formu në
në stil Bleronës. Okej, teksti u ka një krejt në rregull, nuk jem ka në autori as kur gjë heq, ama unë e kom formu në stil temin edhe ka dalë diçka e mirë që ajo. Edhe nashta kam drejt me përshëndet Sami Hoxhën, aty kom startu në Suarek me kovera, edhe na kena bashkëpunu bashk. Ta e normalisht paga shumë duhet edhe pak me ndryshu do sene. Jo me naj gjithmonë te koverat, kom dash diçka për pjesët e mija mu kanë adin tamam si Blerona Bytyqi, mu njoft, jo mu njoft veç si për kovera. Tash normalisht njivna edhe prej koverave, po njivna edhe si këngët e mija personale. Ja, për që tash për momente njihesh për ajet e ditë. A pëtën? Fix. Kështu që unë po do më rikthy pak nëse ti nuk e ke problem, nëse nuk e ke problem me kënu, coverin e parë që veç e përmene, që të ka shku viral, kështu që aja këngë më duket kur nuk ka mu hek, kështu tëna herët kanë me ngu, kështu që a ke shumë pas nderin me një piteje që tash? Edhe pse ti po më duket me pritu me kënu, heq? Kështu që po që në intervistën veç do kënu s'më bëj lapën e kur gjo. Okej, po. M'ka marrë malli për nonën time, ju orë shokët e mi. Se m'ka rrit me shumë mundime, veç ta shumë e sy. Qaj moj zemër mos pusho, digju shpirtim, dite nat po tretë mo, a ka kusho halin t'ma qaj zemër moj, o digju zemër moj, qaj zemër moj, o digju zemër moj. Falenderit. Falenderit edhe ty. Seriozisht kanë ardhur edhe muj prej emocioneve ashtu të mos me kënu shumë qysh kam qafon. Po të më falni nëse e bëjnë e gabim. Ja, që të veç gabim nuk pat kur gjo, as hapsir për përmirësim nuk pat. Nëse na i vrejna do gabim me tona ashtu që i bojna, po na falen. Sidomos kur kënojmë për nanën, për babin, na falen. Po tu me nejtë edhe në pak që të të pas parasysh e përmenë edhe ma herët, po e përmenë kështu kalim the, e lash për me përmenë që tash në qëtë pjesë. Qysh njihet nana jote, kur të njën të i kënu që të kanë, kështu po më interesosh në qka të thatë. Shumë mërzitet, seriozisht. Shumë ngushtohet edhe edhe asun s'moj me këshyr në herë në sy diqysh, kur janë nisi unë nuk kënoj shpesh në pranit tynve, edhe që si kongë si do mos të dhemshme s'kam qef me kënu në pranit tynve, veç që ata i ngojnë edhe në këshu vetë se mërziten shumë. Sa njën kështu që ti e vrejnë, se gjithë se cili për njët krenar për fëmine vetë, kur veç eshe që ka mriqa sen që e ka pos andër të nahiret, po cilat janë fjallë që ti thotë kështu po më interesan? Arjanit s'ka fjallë të keqe prej asni nane më mërmenja. Çdo dit janë uratat, janë ato, ka njëherë zdish edhe me spjegu që ka thot nana për e vladeden, edhe shumë në ekstrem, ajo ma zdi, ton kohën veç fjallë të mira, më mjafton që moran ton kohën edhen, edhe moran lumturin, këto janë primare edhen që unë i pres çdo herë prej saj lutja nanës nuk thet asnjëherë mrapa, kështu që e di që sa herë lutet nana edhe sa herë më thot fjallë të mira edhe gjithmonë e di që kam hes për para. Kjo pyetja pa lidhje që na e bojnë ka shtëpia, a je ma lidh me mamin, a me babin, cilin e don më shumë? Ti a ke mujt me bëj diferencën, cilin e ke dash na herë më shumë? Me dytë se dytë më kanë hek shumë edhe ju kom nejt afër qeth. Edhe unë edhe motrat edhe vllau, adin për qëta nuk... Asnjëherë s'kom qef shumë me diskutu tema për prind, se seriozisht emocionona tepër, po tepër. Edhe nuk më i do asnjënin. S'moj. Mi do si mi vrak, kjo është shumë e vërtetë edhe më duket mu për vetëm duket shumë pyetje pa lidhje, që ta bojnë si fëmijë edhe ta bojnë, cilin e do ma shumë, babin a mamin, ku mundesh mi do, ku munden mu do këta dy njerëz. Nuk moj ason. S'ka shansë, as me menu këtë pjesë heq. Une të përmena ma herët se po më duket do me kuptu krejt që kena bo lafin e madh para intervistes, edhe ka ajo biseda që ti pavarësisht që ke arrit ato kudo që ti ke dash me arrit, është përse që kemi arrit hala ma shumë se sa ku je deri sot. Ti jeton hala me ta. Apo më tregon pak a shumë për që ta në intervistën e fundit që e kom pa prej te, është që ju e keni ndërtu edhe një shtëpi në fshatin ku ti jeton, edhe ke vendos me nejt aty me ta. Ja, nuk e prita, seriozisht se tash nuk kam shumë qef me bisedu tema rreth këtynve. Po, e kena ndërtu
realisht bashk, nuk më thonë që veç on sekret kena bo iniciativë. Dikush me punë kështu, dikush vllotën kohën me mua. Edhe adën krejt jena konë, po normal iniciatorja ma modhe jam konë unë edhe kum pas andër, adën edhe i kum thonë që jo pse na e kum ceke edhe kam e ceke, adën që nuk është që si kena pas kushtet, na adën elhamdulillah Zotit të natë mirat, po thjesht unë kum dasht që ata me pas një pleqni, muj me thonë, një fillim për ata që është pak ma ndryshe, se nuk janë ma të ri edhen, edhe me pas një rahati ma ndryshe se që e kanë pas ma shumë në atë kohë. Që u ka një kohë beagi për krejt nanat, për krejt prind, u ka në vështirë. Edhe këm dash mja u letu pak ma tepër, edhe po, me normal vllahun e këm pas krah gjithë. Kështu që pa vllahun tem hapin s'muj me lujt kërkon, edhe për çta thash jena në ekstrem të lidh. Edhe vllau jam është kroj, jam i djathtë. O zot nuk di do me thonë. Nuk muj me paramenu që kjo mundet me shku larg meje dikon edhe me jetu dikon larg neve, se jena në ekstrem të lidh. Edhe, po, shqyr Zotit e ka gjetë një nuse shumë të mirë, që falenderoj në ekstrem shumë, që pak më mërzit ose diçka, automatikisht i thotë duhesh me shku edhe. Shumë afër i rën, shumë, është tamam sikur me konë motra jonë, ja thutje e ka bo nana që atë nusën tonë, valla është në ekstrem e mirë, edhe përshëndas shumë, e kam shumë për qefi. Edhe jena të kallzova, qysh jena vetë, kena marrë dhe nusë, edhe jena për qëta edhe, e ceka që edhe për shpijen, elhamdulillah Zotit, krejt janë bo. Shumë mirë, do me thonë, çdo herë Arjanit duhet me pas durem, sabër, mos me ngushtu veten. Nana gjithë na ka mësu që nuk ban me ngushtu veten, nuk ban vetit me dhënë stres, sabri është, do me thonë, çka ka shkru Zoti ka me ardhë, s'munët me ta marrë asnjë njeri. Çka është e jotja, është e jotja. Fiks, nuk është që t'ik ajo, nashta vonohet pak, po dikur ajo ka shpërblim të madh. Kështu që pavarësisht se ti e përmend prindet tu, e përmend motrat, e përmend vllahun, sa e lidhën, po ti sot erdhe në intervistë bashkë me vllahun tan. Edhe më bani shumë përshtypje raporti juaj me njëri tjetrin që tash e potencove edhe ti. Po ti më thellë diçka tjetër se për shka ka ardhur ai ekstra për Gjermanie këto. Po. Kështu që apo na kallzon, apo ju kallzon se çfarë lidhje ka Vlerona me vllahun deri ku kanë arrit. O zoti madh, o Arjanit më lujt. Tash unë foli shumë, ti ka mirë se jashta ka mirë se llafatore. Pasha Zotin si kum kallzu që kam shkuar në studio se kum pas miknu do Kongë dhe si kum kallzu që e kam ftesën për një emision, automatikisht ka ardhur për Gjermanies. Ka pas me najt magat, automatikisht ka ardhur ekstra për mos me mlon vetë në emision, mos me mlon vetë në xhirimet vitit të ri, direkt. Edhe që kjo është adhen që na jena në ekstrem të lidh, nuk mujna pa njëri tjetrin hiç. Edhe po me emocionano Arjanit. Jo, sa më larg emocione, kështu jo, sot kira po llaf çështë po sheshën çyshjetit, çështë po do më përfundoj intervistën. Ti e përmend edhe kunatën, kështu që ti kënon edhe në përdorës më kështu. Atë karami knu kunatë sa halo. Halo jo. Edhe me nëzisjom të frit, valla bila, me nëzisjom ju fejesën, me sa e di fejesën e vllau, sa të kam përcirë në rrjetet sociale, e di që keni bo pak ashtu, edhe moj men me një def diçka e kon ti, edhe shaftu je kon ti me një def, dhe me thonë, fort je kënash, ashtu që she kom vrejtone. Kur i ka pa kunata jote shto sekuenca shkurta, shka të thatë kështu po më interesën, sa e ki përkraje edhe ata? Shumë. Tepër, valla bila. Adhen se ka njerë jam të sënë që asë mund është mi kalzu me fjallë sa janë qysh ndjehen kështu edhen. Në ekstrem shumë në më përkro. Tepër. Të kalzova edhe tamam edhe në fizionomijena si motra. Në ekstrem, valla. Edhe kur i ka po, aje mas shumë t'ju prej kur ja kom postu vllaun, kur e ka pruat mahramën e vllau tem, normal e kena në adetin që vllau i nuse se bjan mahramën të meqt. Edhe aty kur e kena kapa den, që aty u ka në emocion për nusën, normal, edhe fjallë mira, pa diskutem. Cilën këngë kështë kënu qëtash? Kështu ekstra për kunatën tane. Se qatë shumë duhne, dyqysh s'po moj me kalu këtë pjesë, pa ja kris kështu të një ren mja ja për to. Unë kam shumë këngë edhe Okej, nuk është me pa tjetër nashta me knu këngë të mija, muj me knu edhe një këngë që është ekstra për nuse. A di kësi këngë që i bujnë për kunata që me demek për një me duhem, po ti për një me do. Seriosisht, valla bila nuk e kam për... Këshër Arjanit unë jam njëri drejt për drejt. Pes pare nuk i jap
a i konvenon dikuj as i konvenon, edhen. Kështu që motër me pas, nëse e ka gabim, ose diçka unë e tham direkt, automatikisht, edhe nuk e shprej ato nëse nuk ma ndjen zamra, se nuk di, zdi as mi anis, unë zdi mi rajt ndjenjat e mija, se nuk më jam mësu që shto edhe. Që kjo është e mira. Edhe fix, kështu që edhe nëse e knoj ka me knu me krejt shpirtin, valla. Super, unë e vish për pres. Me startu për E shola kunatën më tem. zëma se të zëdi një kunat që kënën që shto. E më të kënat, ka shpija. Hajde ka me knu. Hajde. Edhe seriozisht me krejt shpirtin. E rolona oh lokumi me ara, lokumi me ara, oh. Qka ka nusen ma halton, ti e ma e para, o ti e ma e para, o. E përshëndes shumë. Të përshëndesim edhe ne Eroliona, e pa termin që shto, Eroliona. që bë këta emrat njëjtë, Bleron, Erolion, shka janë këta emra. Edhe shpirtnesht jenë atë njëjtë. Super, inshallah e një që shto mirë gjatë. Faleminderit shumë, inshallah krejt kunatat. Edhem pse, Arjanit, nga më nisan, unë e vetë jam famën, edhe pse mos me prit mirë, kur i ki mundësit me prit mirë, jo i natë, jo gjelozi, nuk shkojnë këto sene, do me thonë, jetë është shumë e shkurt. Ndo sene menojna që është pak e gatë, po është shumë e shkurt, aden, edhe duhesh mu kanë për mu knaqë. Do me thonë, se cila kunat që e pret kunatën e vetë në shpet vllaut, sidomos, me pa tjetër që le ta pret mirë edhe le t'jep respekt, dashni, i mungon që ajo sanë se kur të shet që nuk jetu e dash se diçka, asajo s'munet mu një rahat në qatë shpi. Eden. Ti e përmene këto shumë mirë, kështu që në polima direkt e ti. Ti sa njërin e ke martu, kunatës i knove, kur e kira një ti për veti? Vallaj Arjanit e denjë, kjesmet nuk e di. Pse, mos më thuj që e fokusu dhe ti shtash në karrierë, si shumica prej neve, dhe hajtë se ka vakt, hasë se ka vakt. Këshër, nuk është puna që nështë janë fokusu në karrierë, se një famën e zonja, me të thonë drejten, mundët edhe karrierën, edhe familjen, edhe tënat, edhe mundët me kry. Po, ka njëherë do sa në vetë stopitin, edhe nështë edhe nuk jam shumë e fokusu me të martesa. Fakto është që puna e karrierës edhe nuk diskutohet kjo tema, po thashë, një famën e fort mundët mi adalin në gjithë situatë, po najherë janë do sanet që nalin vetë ju, nuk e gjoj halo vetën ashtë të martesa dhe na i vjetë, ku e di? Dhe në kismet. Dhe në kismet. Unë po du me të vetë pak shu sa je tradicionale njëherë. A di sa ke se non të kom pa, se po më do këtë pas në vish në profil tonin, të më po një të ta, jam të kom pa. Ama po, i ke provu edhe veshje tradicionale, dimija, je leke kësisene, kështu që po të shkojshin, se para javën e kalume po tani një që të e intervistuar një tiktokere dhe tha që për me vesha të tesha, dush me i mush. Kështu që sa menon që aty do të me pas një trup të madhe më kone zoja, ashtu për me vesha të veshje. S'ma mërmenja. Ty në herën kanë ato adetet, den me pas nusen ashtu të madhe, të pilot, kur ta veshish me dimija, ku më lujshin, kur më kallëzeshin që si situata desha me lu. Të thonë ti, dush më trash me pa tjetër. A dhe vesh për dimija, e tani ku janë fustarë? Ku me lon tani kilo? Jo, s'kisha thonë se cilës famën i rinë bukur. Se cila famën e ka bukurin e vetë, e ka trupin e vetë, që ashtu që shqinat kryume, nuk dhe me thonë mu do perfekt, se njëri perfekt s'ka për mi vesh ato veshje tradicionale. Sa të pëlqejnë ty? Sa a i vesh kështu me qeftoni? Shumë. Lujmë i vesh dimijat, këto qka janë dimije lek, daloma, këto gjonat, unë e lujmë i vesh. Të më tha pas kemi blik krejt për martuash. Krejt. Pas ke qef edhe në Ducatin se sa ne po vrejesh. Po. Tash unë s'muj me thonë s'po vrejesh dhe po vrejesh. A i kishe vesh për qeftonin, a i kishe vesh për qef vjerës. Dimije e lek e këse. Ma shumë kisha thonë një herë për qeftem, 2 herë për qef vjerës. Zoti ajre A bof. dhe pse, se vjerat seriozisht zemra malju bot për nuset edhen. Tash ka loj vjerës, s'është nej ku e di, po nuk ka dhe vjerat këqia me të thonë drejten, se dhe më varet pak situatat që janë edhen, unë e shënonën tem që kënoqet për rejën e vetë, edhe me nëzispret me martu djallin për me vesh nusën, edhe unë me nëzispres mu martu vesh mi vesh Vesh me vesh ato tesha. Po mdoket që tash s'kan me tonale ofertat. Nuk kanë me të shkru djenë, por kanë me të shkru nanat e tyre. Por rina edhe pak të vjera, qëto se dyqysh po mdoket një farë dashuria, është po knaqëm të foj për to. Kështu që e di kongën që e ki dimjat e vjerës. Po. Se o zot qysh e kisha ngu qatë kongë që tash. Një me, ti ma shumë pas ke thjerë me gnu? Zdi, do me thonë, fort një farë energjie e mirë o kam vjen, kështu po du me të një vish të folje dhe të gnu. Okej. Ani po pa tjetër e këna. Hajde. Edhe i përshëndes këtë vjerat.
Ju përshëndet Lerona. Dimijat e vjerës, sa hi e pot kan, ti ka bletreja, ty për me ti dhan, me shneti bafshnuse, ndroj pak ma shpesh, se ka që vjera, o me ti po vesh. Kështu që dhe ti vesh. Jo, ne kom provu vish njerë, po në qëndroj me që ato që për një vetë dëshme pak me modha, është për me plëcu. Jo, brar, Janice, nuk është që jam edhe në shumë e gjatë, edhe si jam ashtu shumë e plota, mos ma mërmenja, thash, se cila femën që i vesh, i kanë hien ato, po, i kanë hien ato të veta, nuk është në tjetër. Po rritë Dimija tani ka lejtë një pyetjet e vjera, zona vdiu para dë ditë sa që... Pas me vjera. Do me thonë s'di pëndzir lafin, do me thonë vetvetiju po dalje. Po më intereson pak se na si femna, kur pengojna qëto intervista ndryshme, para do ditë vezana vdiu e po që tha që Dimijat janë demode, se lachke, si sene, qka menon ti për qitë? Unë s'menoj kur gjahej, po të kallëzaj drejtë, se cilë e ka atë menimin e vetë, atë mentalitetin e vetë, kështu që s'kam nëj farë menimi për këto sanë. Unë të kallëzova se unë i pëlqajt, ashtu ne më këthy mi thonë, adin mire ka zona se qashtu a ju, nuk funksionan. Jo, se ka mirë. Ta shekat ato të vetën, nuk i pëlqejnë, regull, nama nuk do me thonë, ajo me na shtin kry neve që me nguna qka që shtek, pa marë parasysh kush do që folj për gjona, i folj për personale vetë që shemenan, aden zdo të që na mingu krejt që ka thojnë. Kështu që se cilin ato të vetën. Qikat e reja, tash sot dyqysh pe kam pak problem, po dojnë jo privatsi, jo me dalë me jetu vish me burin, sa je pro kësaj, a kështë jetu ti me vjehria, kështë dalë në shtatë me jetu vish me bashkëshortin ta, nani pse e dina që je single, të me thonë, dhe që tash e di që je qështo, qa o bore nuk e di, me qatë so dijem të folë. Aranit, fakt, po, single jam edhe puna është që kishaj... Se vish pak, s'po du më miqë këtë detaj. Ja, jo, valla, se mu më keshët vetë veti jo. Moj, më s'ja po vetit, se këshyre pak shto ka kamera. Jo, jam pak ashtu atë një fartipit që keshët. Aranit nuk isha thonë që mos me jetu me prend të buret e den, se sa kanë jetu s'jetojnë, bra, edhe pse mos me u kujdes për ta. Aden u bo boz kjo farë fjalla e ka rrit djallin tash na ja morëm fakt, abeden, edhe e ka rrit qa djallë shumë, aden që tash edhon me përseri që canë për bëhet pak si e te, përse ma u thone u stërthon, abeden, po fakt që i rritin me tona sakrificat edhe në fond mja këthy shpinën, edhe nëse djalli dan, unë se di s'kisha mujt me lanë. Betona në zot, valla vila, se vetë komprend, edhe për qëtat që jam rritu në qëtë frym, jam rritu në frym të respektit, dashni me dhonë, me pas lumturi, harmoni, aden që kjo është që na ka metë edhe pak si njerëzilak, se ka hec ma e koha e njerëzilakut, s'ka metë ma kur gjatena, seriozisht, edhe që ky respekt më hupe dhe ma s'ka mbet sanë. Po mdo këtë që edhe pak se shumica njerëzve dhe ka hupe den, kështu që me shumë qef ka me jetu ku jetajon kanë me jetu edhe ata. Je ka në qef vjera o i bia jo, seriozisht, për personat që mjojnë, që rrinë me mu në jetën e përdeqme, e din qëfar personi jam edhe e din që qështo jam, që si personi me zamër të mirë, me thonë drejta, nëse mu ka njeri kaq edhe në ty bes ka vakt as me nuk të sen. Sa ja thu kështu ka kuzhina, dhe me përgadit, se ta shqyre. O, kirejt po lidhen kuzhina vjera, o, ljuma e vjerë që ka më pritë. O, ljuma e shpi që ka më shtim rena. Shumë arënit. Ti shkon paket. Do me thonë ti... O, e kompletune, bre, bre. Ja do djallin, ja do print, qka kanë me pas monga. Se veç e mirë, ata në i qënë pesh. Qka bën këtu ka ma me qef, qa të pëlqen me gatu, se shka gatu. Paloj, Arjanit kërejt i dimi, bo, seriozisht. Nona shumë na ka nejtë në kry, shumë na ka mësu, aden san nuk është që nuk di. Përveç që, tash nuk me thonë që tash krejt, përveç që nuk di pitet me qita den ato, nuk jo mësu as njëherë, halo s'kom tentuat brumin ashto. Qullin e flijav nona më ka mësu me bodi me qit fli edhe gjelat këto sanet nuk diskutohet, do me thonë jam ka pako.
Apo na pratet të shtëpia me orë me provu sanet e tua. Me shumë qaf. Amo ju mi thonë nona saj dëni më. Jo, Tani nona po me valla, nejtë Bilal. në rime non tonë Nona jame nuk rren rahat o Jarjanit. Badi hova i thu ullë se oni kry nuk rren rahat ajo. Si krejt nonat ma mërmenja. Kështu që edhe mu që paga jame më një mu e ka vetë, nuk mund me nejt ajo. Kështu që me shumë qaf ju pras kur dani mu një me ardhë. Edhe çka dani mu ju pregadit. Jo, tani të alojnë aty në dorë. Okej, po nëse ju e mendoni që diçka ju hat mas shumë te, atëherë më kallzu se unë nuk e di. Na vi çka mirat në krahni edhe të direkt të U kry me patjetër kur dani derën çeleke. Ne Saranit me thon drejtën te na musafer ka në ekstrem. Edhe i presmi me shumë qef edhe për çta thash që derën çeleke ne. Kujna i bje me qit çaj kur ju vinë qëta musafert juve? Kujna i bjen? Me qit çaj. Po unë i motë, unë merr le unë që aty jam. Halo nusën se kena marrë, kështu që në marrë nusën kam i një mu, valla biladin, se la është me hek vetë, kështu që unë jam të qit çaj. Unë jam Nuk të ju qit çaj, pritoj, ku që do me shërbej, thonë. kështu në tavolinën që e shtroj me krejt. Unë e pash, që mëre e pash, apet po më vjen me thonë e pash. Hajde, qa ke po? Qa ke po se shumë më pas ke po? Shumë pas në këshyrë, të mos të më pështëllët shatë të jëmë të dojnë. Po më duket është njëri i parë që këkna interesu te për shumë para se më marrë në intervista, ashtu që vish mu kënoq të bëllap. Ti ke kënu dhe patriotike, nuk të kena pa shumë shpesh, po, edhe këtë pjesë e bënë shumë mirë. Kështu që, apo këna me dhe një herë. Veç atë që të herë, Ose më duket veç edhe që të herë, po A, më ja, duket ja, nëse Anita, s'kam ta ja, mërmonat në preferencë. Okej. Po në herë si fillim, sa je kështu patriotike, për shembull, sa i ndjen çato muzikë, se ti kur e përmend atë më herët e patë që nxilen këngë këna në ndjen, ashtu nuk mundesh me kënu pa e Normal, ndjeta po më. fix. Nuk është që nuk i ndjej, se na jena shqiptarë dhe me patjetër që i ndjena, ama ma shumë më ka ramu me kënu balada, dasmave, shumë rrallë patriotike, aden, edhe për çta nashta s'kom kënu asnjëherë nashta edhe shumë nuk e kom gjetë vetën, po nuk do të thotë që nuk i kënaj eden, se unë kur kënaj me shpirt, nuk do me thonë që mos mi kënu asnjëherë, po si t'ja tham këngës, automatikisht më buran shpirti qëto, s'moj ndryshe me kënu. Po okej, mëj me kënu një pjesë dë vogël, ashtu. Ta shti suarej ku Drenic, Allah për den shka kemi na kënu, po. Ani po kënaj për suarek, Dhe të dali ku të dali. Se për Drenic kret janë të kënu, edhe suarek nuk është që s'ka pozë. Dhe suarej ka kon luftë. Ani okej, për kënaj një kongë, një pjesë shkurt. Në rregull është. On suhare kona u ka banami, mos është në gjallo sali shabani, besa besonat ma qitev, trimat mdha jo gjithmon janë le, që i riti o vetë ky dhe, kapetana o gjithmon kanë pre. E, më i bleron në vëzhgat. O, me një shola krejt. Ti që ke pjesë kënohet, qëto kanë kënohen edhe në përdarsma. Sot Allah i jetë lypin që si kanë në përdarsma. E lypin shumë valla, po. Edhe në po, nuk është që si ja marojmë qefin. Po. Aden po pak Arjani duhet me pas kujdes atë se jo aden që janë do patriota ma të mëdha, jo politika, jo ajo, kjo nuk ba me përmendu me tha shumë emna shumica e din këtë san, se jo është najkosh që ka përdor alkohol, është ndikim të alkoholit edhe sidomos për neve që na femna është pak më ndryshe. Kështu që i knojmë nuk është problem aden, po gjithmonë me kujdes. Qysh kalon që ke pjesa e darsmave, qysh përgatitesh për një darsëm, atë ndodh na herë nashta më shko vonë, sa po më duket nuk ndodh më shku kështu O, vonë. Arjani vëlla jam nuk më lën mu me shku vonë. Një orë për para më qanë. Do me thonë grupi shkon unë mas ty Mas të ne. So më lënë aden më kone e vëndshme asnjëherë. E falenderoj shumë seriozisht se më rren shumë gati. Se unë jam pak ashtu, jo që jam demelit, se është punë jam ja aden, po tham hajt bre se ka ku, hajt se ka ku aden edhe vëllau më rren gati shumë. E qysh Do me ka thonë, që kjo? në cak më shkon. Qysh ka që kjo sezon për ty? Apo atë darsma luk, shto që mësu pas kur nashta as Mirë për ka doj vete. zotit, ashtë aden, ashtë Po shem, atë ka ro më shku. Po thamë. Nuk ka kon luk. Kështu që mirë ka shku super, me rëndësi që kur e kalon mirë edhe kur ndohen dasmor të knaq, zemra jote është
Malo, zot. Zdëvyn kur gjo parja nëse një dasmur së shtë knaqët, aden. Ka prej atynve që e bajnë pak e lujnë rolin, aden, ka mundësi që veç një kongë që aden ka fundi, aden se kryhet ajo më thatë thash, e kënojmë apet lypin, apo den ja plëcojmë dëshiren shumë, edhe vjen apet një kongë ta lype, kështu që ti e ke përfundu, edhe për që ato ka mundësi aden i prishet pak qefi, po na ta plëcum qefin, do me thonë, 2-3 herë ta knum qatë kongë që jetu e lype krejt, edhe në fund nëse i kena mshel ma krejt, jo ndalë, aden muzika që mo nuk funksionon për me knu, vina pet thojnë aden, po ka ndodhë që edhe pa mikrofon he që kina knu. Ka ndodhë. Në rast interesant shu që të ka ndodhë në përdarsva? Jo, fajt zotit shumë mirë kom kalu në gjithë dasëm. Se dyqysh gjithë si artistat jo më ka ndodhë që shtoj s'na ka nërë nusja, jo s'na ka i gëdondre. Jo, valla bila. Jo, s'ka ndodhë asë njëherë. Po ndo këtë i shkon kështu me kam të hajre. Edhe seriozisht krejt më thojnë, pa shatë madhin, zatë më thojnë që e kam kamën shumë të hajret. Seriozisht po, edhe jam e marrë, diqysh. Ja e vrejta, mi që me qaj jetu e pa, duna më shku në përfundim të intervjistës edhe pa unalë kur asë njerë të nkohëm vish të folë. Bashkëpunime kima pak kështu me sa kena mujtë me vrejt. Dyshysh ma shumë ki qef në stalja ashtë kam edhe bashkëpunime, nuk është që nuk kam edhe mirë, që zotit kanë hecë edhe bashkëpunimet, edhe nëse edhe pa ta dhe na nuk është që, nashta pa njerës, pa më në ndëgju, pa kështu, së shë kishmi funksionu. Kështu që bashkëpunimet bëhen me njerës që ti realisht i menon që janë njerës të mirë. Ka dhe për atynve që kom bë, duhet, muj me ta cek një që nuk e kom cek asë njëherë edhe pe cekit e te puna që punina shumë rahat, seriozisht. Mas shumë ti mo nuk kam qef me bosh shumë bashkëpunime, ma ka ftof një x personi, nuk me qujt as këngëtar, kështu që pelok shumë. Më pak thirë të në kohën adin me bo bashkëpunim për gjerem viti 3. Blerona po bëjna bashkëpunime, edhe tash Daja Bas, cilën e përshëndas shumë, është menagjeri jam. Edhe i rrjetëve sociale dhe i krejt kështu të bashkë me vllahun që koordinohen. Edhe thash, okay, bisedo me Daja Bas, thash nëse ai pranon, thash në rregull jena. Edhe ka bisedu krejt në rregull, pranum, më thash edhe shkum na me bë xhirimet e vitit 3, kur dolen kongët, e po që nuk pe postan kongën me mua. Unë e postova fakta e kongë kishke me konë të një i produksionit edhen, që kishke me marrë aj për kanal të vetin. Edhe unë e postova kongën, e postova në Instagram, unë e postova për respekt të produksionit edhen, edhe normalisht për respekt që e banëm duetin se më ka thirë vetë. Po menja të nëve ka konë që unë nuk e postoj gjaja se Blerona në ka lut neve për me ba duetin. E Blerona e poston ase postojna. Kanë menu që Blerona është e paf, nuk i kuptoj këtë sana edhen. Unë jam shumë Arjanit i vrej njerës në sy automatikisht. Kur është të folë me mu drejt për drejt, unë e vrejt që njeri qka është të menu, edhe a është i mirë që njeri, a është i kaq, a bana nuk banë. Po e hangra që duhet dhe mo e hangra si hajt. Edhe i këm ra pishman për që duhet. Edhe pse nuk e pytja për a i ke ra pishman, po s'ka lidhja, den se unë i direkt në tem. Ka të i vendën, s'ka nevoj me më vetë. Edhe u kanë, edhe ma nuk e kom postuat kanë kur. Unë kam e të në kanal të ati personit, edhe ke në regull, po do me thonë nuk bëhem ja bo këtë sanë kërkuj heq. Sa menon që janë qështu një pjesë artistave të na? Shumë mësëm vetë motra jam se në ekstrem janë shumë. Seriozisht Arjanit, unë jam një person që nuk di me pasinati. Valla bila zdi, edhem se nuk di, se unë ja kum dal vetë në gjitha situatë. Edhe unë e femnat kur i shot që kanë arrit shumë, hej zemra malën bat, pa shatë madhin zot, kënaqshna shumë. Mu nuk më intereson kush është të knu, tek është të knu. Nëse më pëlqen që të knu, krejnë regull, unë kam të abo like, kam të pëlqy, dhe me thonë, pikën e gjelozis nuk e kam, edhen. Ka prej atynve që janë shumë të këqia, janë shumë të këqen, kuptimin e fjallës që nuk ta dojnë të mirën, edhen. Ka shumë, unë i kom vrejt shumë, po, nona jam, gjithë më thotë, kur mës hen me një thes me kërkan, ta ka bo një të keqe, mës ja këta me të keq. Do me thonë, nuk diskutohet ajo punë që unë m'ja këty diku me të keq, absolut, e këshyri drejtimin tam. Janë marrë shumë e munjarë, sa den në ekstrem kanë folë, më thash, po asnjëherë nuk ja u kom këthy. Te për mene, tash të më fund që më ramen dëgju, që kanë folë shumë kështu me rrallë që gjithë të cilin prej neve ndodhen, gjithë të cilin profesion ka fjallë, po cilë është nështë një diçka që për një metje e ke vri që të ka pengu mas shumë ti, ose ka shku gatë ko që e ke pas men pse ndodhe që kësan?
Jo, valla, veç ma shumë për kështu për të dojete, për kështu aden mas ne kur i thirë mina, aden daja bazë kur i thirë për me arë tash, se one kom arë për ty tash, edhe si duhesh me arë për mua, se kështu funksionon kjo punë, eden. Edhe na kanë dëshpru, do me thonë që s'kam pranu, edhe ata ke në regull, na mujna me hecë edhe pa ata me qarkullu, po do të thotë kur ta ban dikush një të mirë, duhesh me ja kthy pak me të mirë, aden jo me ja bo automatikisht kishone kom rri diçka edhe mos. Sa janë të hapën qëta artistat që janë ma të vjetër me bashkëpunu me artistat e ri? Këshire mu ka artistat vjetër që Nështë ta e kanë këshyrin pak ma shumë shtu si kur një farë lloj interesi që hajtë të moj edhe na i det, adin, ashtu? Tash, normalisht se cili e ka atë interesin e vetë edhe atë karrierën e vetë, po ka dhe prej atynve që më kanë thirë, janë pak ma të më shumë, i falenderoj shumë normal, nuk diskutohet se më kanë vlerësu për zonin që e kam edhe absolut, nëse unë i thiri, ma mërmenja që dhe ata vim për mua edhe, po nështë nuk jam edhe fort e gashme tash mi thirë, se jam të mirë me projektit mija ma shumë edhe për dojete fort, diqysh Aranis Dibre, kur s'kom pas qef shumë, përveç se me Artan Jusufin, cilin e përshëndes shumë edhe, pa diskutim, më kanë hecë shumë dojete, gjithë herë që i kem, na ka shku shumë aden, me bo bashkëpunim, na kanë dash publiku tepër, edhe me Artanin nuk dyshoj që sa herë bojna di që ka me hecë, me se cilin ma mërmenja, nuk e di, nashta më shkon. Mos e përzi zonin, ma mirë këno vetë. Aden, ma mirë është ka njëherë vetë. Pse vetë se pak me dhezë që ajo kongë, kanë me tha meritat janë të mijat. Aden sa, që kësa në vronë mu mas shumë ti, se unë Arjanit jam një person që reklami baj vetit shumë në përjete sociale. Se i baj që ashtu videot, aden e kam një farë, më vjen prej shpirtit, seriozisht, edhe nuk dalë aty me najtë congë, po dyqysh pa jap një farë energjiet mirë, një farë me bot gjeste, kështu të nashta dhe për që ata më donë edhe publiko, edhe ta shohet më dhezë mu një kongë edhe, elhamdulillah Zotit më kanë dhezë kongë të mija që unë i kom shkrujt vetë. Ka ndodhë që më ka dhezë në një që i ka shkrujt në i kushtjetër, ka bo muzika në i kushtjetër, edhe janë që e kanë postu në i foto se ti qka dhe kanë thonë, a pe bojna edhe një viral që shu bajo tjetra, kushta bo një viralin ty? Ku të heci ajo kongë ty pa mos u konë. Pse nuk të hesën ato tjera që i ke shkrujt, po të heci pikrish blerona që e postoj qatë video edhe. Nuk ban meritat e personit, une nuk ja hupi meritat kërkoj edhe, absolut jo se nuk ban, po as mu s'kam qef me mi hup, edhe s'kam qef me më qitë poshtë. Në moment që e sho vetën që janë të më qitë poshtë, edhe e sho që ta persona nuk jam të një mirë me ta, janë të këshyrë me më qitë si bleron, si artiste poshtë, absolut nuk mira me ta heq, as pes parës japë si një heq vile. Nuk po du me vetë ma shumë për këtë pjesë, po du me leon gjithë kujna në ndërgjigjen e vetë. Absolut, gjithë e kalzën vetën. Fekt, gjithë kush e kalzën ftyrën e vetë, po në po du me vetë pak për planet, Bleron. Shka ki planet, shka ki me bo, a ki me najtjellë dhe ne a jetë ditë tjetër, qka ka me pas të Bleronët. Se di gjysh për nashti me kajt, po e nashtë. Këtë qëre, Aranit, i kam balada seriozisht për shpirti, edhe i knoj seriozisht me krejt në djenjat e shpirtit. Edhe qëtash i kem do pak ma ritmike, se janë gjërimet e vitit 3, edhe mas gjërimet vitit 3 prape kem na i balad, na i ashtu, po qëtash jem pak ma shumë pozicionum në pjesën e gjërimet vitit 3, janë ma atmosferike. Për fund, që te e qele emisionin, nuk muna me të leon mos me ma më shele emisionin. Da me më shti mu tash me më shele emisionin. Këta njerë që ka nejtë të ngudër e qëta është këta dojnë edhe një diçka piteje, me pa tjetër e dojnë këta. Me thonë unë me pa tjetër me përmbyll, me naj fjalla? Ja, mëj me kënu, se për fjallje monë, unë në Janit! Oj, bero, nuk po mëj mungi, oj bi. Mu me po më pëlqy diçka, mi kërju të ri, qatë, nuk di me të shkojq. Unë e që di nëse zvison të me ty në soare i krejt. O shlir, hajde, pasha zotin, shlir. Kështu që nuk vedis, unë s'këm naj preferencë, unë kësha thonë vetë kënë, po në fund fundit të edhe na petë. Okej, nuk është problem, në kënoj balada tash, më imi kënu, po... Ti ki qafë. Kështu që pe kënoj një kongën e rej që e kam tash, që e kom lancu, edhe pse pak i kem do probleme teknike, po me kohën kanë mu regullu, se jemi pak me do procesa ashtu, edhe më mërmenja që kam u këthy konga, se kam pak të ndalume. Nuk e di as vetë pse, po shpresojmë që kena me këthy. Edhe është një kongë që ka hecë automatikisht shumë mirë.
si e pa ndyqysh, nuk e di pse këta njerëz me shpirtin e kaq kështu. Nuk e di. Nuk ka është ngjashmëri kur gjë ka nga hiç absolut me asnjë këngë tjetër. Gjoja se e kanë pas mundësi me nis një farë strajke në YouTube edhe ja lejon pak derisa shkon pak kjo procedura edhe jena tu marr me këtë procedurë. Problemin e artist, problemin e Po, produksion. ama nuk ka lidhje. Artist ama s'ka lidhje, nuk e bëj me emën se unë personalisht vetë se kom njohur kush është edhe se nuk tentoj me bë me emën absolut hiç. Okej. Kështu që Kështu që veç për thuj na kongës, apet, gjithkush me dveten. Ke vdek për mu, kam vdek për ty, kam marrë fund për ne të dy, sa të dish ta aq më vrave, dashnin ton me lote laje. Ke vdek për mu, kam vdek për ty, kam marrë fund për ne të dy, sa të dish ta aq më vrave, dashnin ton me lote laje. Zoti e la shnash, kush do që o dek. Inshallah në xhenet. Ti më shumë e mirë dhe inshallah në xhenet jetu i thonë. S'ka lidhje motër se cili rrugën e vet. Shkat na sjell jeta e me presme. Kështu që shumë mirë e pate, shumë mirë e ta, nuk ka përmbyllje mas mirë. Kështu që unë e di me të falenderu tepër shumë. Shumë falenderoj për energjinë pozitive, që besoj që gjithë secili që është e pa e kanë ndje përveç meje. Kështu që të pres edhe herave tjera, mos kohë tjera e fundit që jena taku bashk. Shumë falë, po më ne për emision se kështu jam, ka në mëngjesit me ty. Kismet. Arenit, shumë falenderit, ishte pa diskutim edhe kënaqësia jamja, seriozisht me shumë të qaf ku marrë se edhe ti je shumë njeri pozitiv, edhe njerëz pozitiva i njohin njerëz pozitiv. Kështu që falenderit. Kështu që shumë falenderit për ftesën. U pafshim vesh për të mirë. Amen, falenderit shumë. Kështu që miqtë e Gazetës Demos, kaq kishim ne për këtë të shtunë, shihemi të shtunën e ardhshme, tung tung. Tubo. Tupo.